Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju dhe të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Mirënjohjen më të thellë për praninë tuaj në këtë protestë, e cila dëshmon vullnetin ton, dëshmon qëndresën ton, vendimin ton, për të përballë me këtë narkoqeveri, me këtë bandë organizat kriminale, armike e betur e Shqipërisë dhe shqiptarëve, për të përballë gjerë në largimin përfundimtar nga skena të këtij regjimi, i cili ka shpërftyruar dhe po shpërftyron çdo ditë më shumë Shqipërinë dhe shqiptarët. Të dashur miq, kjo protestë e kësaj jave ka një rëndësi të veçantë, sepse kjo javë është përcaktuese për 24 janarin, protestën më të fuqishme që ka njohur Tirana ndonjëherë. Zemrimin më të fuqishëm të shqiptarëve, guximin e tyre më të madh. Miq, po vim nga parlamenti. Ishte provokimi më i ulët që u bëi shqiptarëve. Karshi tyre qëndronte Lubi Balluku, hajdutja më e madhe e kohrave që kanë patur shqiptarët ndonjëherë në pushtet, e dërguar aty Kastile nga Edi Rama për të provokuar shqiptarët, për të poshtruar shqiptarët, për të thënë atyre se ne u kemi vjedhur, do u vjedhim. Dhe ja ku jemi. Rojet i dolën përpara. Largohuni, i thash. Mos u bëni maske fytyrës saj. T'ja shohin shqiptarët fytyrën se çfarë është kjo. Miq, ka të i kaluar çdo lloj norme, çdo lloj morali, çdo lloj sjellje. Shqiptarët po presin me padurim revoltën, kryengritjen paqësore, përballjen dhëm për dhëm me këtë regjim, fitoren e opozitës. Shqiptarët po presin 24 janarin, si ditën e tyre, si orën e tyre, si të vërtetën e tyre të madhe. Ndaj edhe këtë javë, këto ditë, se cilin nga ne dhe çdo opozitar, të bëj gjithçka, të mos i mungoj Shqipërisë me 24 janar, të mos i mungoj lirisë me 24 janar, të mos i mungoj guximin qytetar me 24 janar, të mos i mungoj dignitetit njerëzor me 24 janar. Miq, Barbota po pret fjalën tonë. Barbota po pret zërin tonë. Po pret guximin tonë. Po pret veprimin tonë. Ngjarje të mëdha. Protesta e dhjetorit u shtoi fuqishëm në mbar botën. Zëri juaj u ndëgjua në të katër anët e planetit. Këtë javë, në tempullin e demokracisë, Komisioni i Jashtëm të Kongresit të Shteteve të Bashkuara u miratua një dokument themelor në të cilin
pasqyrohen të gjitha ato për cilat ju protestuat dhe për cilat do protestoni në 24 janar. Në këtë dokument nxin për faqen e zezë të tij Edi Rama dhe Lumi Balluku, që po bllokon ligjin dhe shtetin ligjor. Protesta, dhe vetëm protesta rrugë e mbrojtjes tyre. Por dokumenti historik do ta quaja unë dhe është i tillë. E quhen eksplozive, shpërthyese, akshin e Edi Ramës dhe të lindave të tij. Dokumenti miqve tanë shkruan se ajo çka flitet për akshin dhe çka del është kërcënim, jo vetëm për Shqipërinë, por dhe për Shtetet e Bashkuara, edhe për NATO-n. Ky dokument denonson me forcën më të madhe arrestimet politike të këtij regjimi dhe kërkon ndërhyrjen e Washingtonit dhe të Brukselit kundër kësaj situate. Ky dokument frymëzohet nga guximi juaj për të mbrojtur të vërtetat e këtij vendi. Ndaj dhe duhet të frymëzohemi. Duhet bëjmë përpjekjet më të jashtëzakonshme që me 24 janar bota të mësoj fuqinë tonë, guximin tonë, vendosmërinë tonë. Edi Rama është një narkodiktator i cili vjedh shqiptarët nga mëngjesi në darkë. Dhe jo miliona, po miliarda. Qeveritarët e tij janë shushunjat vërteta, që depozitojnë pasuri prallore nga taksat e qytetarëve dhe pasuritë publike. Është jetike, është vendimtare, t'i përmbysim këta kriminal dhe t'i çojmë përpara ligjit. Shqipëria s'do ketë kurrë kushtetutë dhe ligj pa triumfin e opozitës, pa triumfin e qytetarëve, pa kryengritjen paqësore të shqiptarëve. Le ta bëjmë ne natën ditë këtë javë. Të trokasim në çdo votër, në çdo derë, në çdo zemër në Tiranë dhe kudo. Sheshet dhe rrugët e kryeqytetit të shprohen në tmerrën e regjimit, në triumfin e lirisë, triumfin e qytetarëve, rrof Tirana, rrof Shqipëria.